Kërkesa e kryeministrit për uljen e numrit të dokumenteve që duhen për importin dhe eksportin e doganat shqiptare. Në mbledhje qeverie ka sjellë reagimin e përsëritur kundërshtues e ministrit të financave Ridvan Bode. Por tek dokumentat, në qoftë se është e mundur që të hiqen dhe dy të tjera, bisedo me doganat, gjithashtu ata kanë dy. Dokumentat do janë gjitha standarde. Po pse nuk janë për Francën standarde? Sepse mënyra e raportimit është ajo që i bashkon. Po i raporton. Dakord, dakord. Jo, mund të jetë kjo. Dakord, dakord. Atëherë, atëherë kompania i raporton në mënyrë elektronike të dy apo tre apo 10 dokumenta që quhet një dokument. Atëherë dhe ne të bëjmë atë. Po ne kjo varet nga kompania, nuk varet nga ne. Ne kemi. Jo, por ne imponojmë atë sepse ne kemi një sistem tjetër doganor më të prapambetur se ata. Por ky nuk është reagimi vetëm kundërshtues i Zotit Bode ndaj Berishës. Nëse sillim në vëmendje atë mbi deklaratat e kryeministrit për taksën e makinave të përdorura, apo ndaj deklaratave të papritura për ngritje pagash dhe pensionesh. Një tjetër çështje që u prek nga kryeministri në mbledhjen e qeverisë ishte dhulja e kohës për dhënien e lejeve të ndërtimit, një nga akuzat më të forta ndaj shkruetarit të Bashkisë së Tiranës Edi Rama. Leje të ndërtimit nga 390 ditë në 35 ditë. Sekretari bashkisë kishte shndruar ato në procesin më labirintik dhe të paimagjinueshëm, proces i cili e vjedhisi Shqipërinë në pozicione 183 në botë, me 400 sa ditë për dhënë leje ndërtimit. Por tani mos merrem me këtë, se qytetarët e Tiranës folën shumë qartë me datën 8 maj. Kryeministri Berisha ju kundërvu dhe deklaratave të socialistëve lidhur me përfituesit e dëm shpërblimit financiar për të dënuarit politik, si pas të cilave drafti la hapësirë që të përfitojnë dhe bashkëpunëtorët e pushtuesve të huaj. Ky debat ligjor po zhvillohet në komisionet kuvendore. Natyrisht, si kryetari i partisë së parë opozitare me Partinë e Punës, përgjegjëse për krimet e komunizmit, ai nuk mund të linte pa përgjigje për fajsuesit socialistë, partia të cilëve u krijua nga Partia e Punës. Ata të cilët vazhduan të jenë si vazhdimësi juridike e Partisë Punës Shqipërisë, se kështu është kujtë se u duheshin pronat, dhe nuk kanë kërkuar njëherë të falur për gjithë ato që kanë ndodhur në 45 vite.